Mândoiul. E Donata Shkodrani, Radio Televizionin Shqiptar. Për ju, Zoti Kurti, duke se gjatë takimit të djeshëm që përfaqësuesit e biznesit patën me Kryeministrin Rama, duke se kishin një qasje tepër miqësore për propozimin për heqjen e tarifave dhe barierave tarifore mes tyre. Ju do ta diskutoni politikisht që të njëjtën gjë të bëni me vendet që ju preferoni, vendet që janë pjesë e Ballkanit hapur. Dhe për ju, Zoti Rama, ka një datë se ju kur të saboni qoftë edhe në mënyrë të njëanshme heqjen e barierave tarifore për biznesin e Kosovës? Faleminderit. Me që gazetarit të Kosovës ju përgjigja ditën e parë, unë për përgjigjem ty i pari, edhe me përgjigjen që televizionin shqiptar ka i pavarësitë mjaftueshme për të bërë dhe pyetje provokuese. Dua të them të që ne kemi sot një problem, që është i vjetër, nuk është i ri, dhe sot në mbledhjen që sa u mbaroi, kemi rënë dakord të bëjmë një marrëveshje për një studim për bashkimin doganor. Ky është një problem të cilin kemi adresuar me të gjitha qeveritë më parë. Dhe është fakt që ka diçka me shifrat që e bën Kosovën të jetë ngurruese. Por unë besoj që në të gjitha rastet, ajo që pat me portin e Durrësit dhe të Prishtinës, sepse faktikisht është një port i shtrirë nga Durrësi në Prishtinë, është zgjidhja përfundimtare e kësaj historie që lidhet me nevojën që ka Kosova për të pasur një autonomi të mjaftueshme që të mos goditet financiarisht nga sinergjia në këtë drejtim. Dhe nuk e kisha absolutisht në asnjë kontekst tjetër, përvetse në këtë kontekst atë që thash, që pala e Kosovës kërkuar kohë për të studiuar çështjen e heqjes së tarifave. Ne nuk kemi nevojë ta studiojmë, sepse e kemi përfunduar këtë proces nga pamja e konceptimit, kështu që ne do ta bëjmë këtë gjë nga ana jonë. Dhe do përfitojnë kompanitë e Kosovës. Kjo ka rëndësi. Domthonë, nuk mund të përfitojnë të gjithë në të njëjtën kohë. S'ka problem, do të përfitojnë një pjesë. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse ju thash që ambicia për volumin tregtar është të shkojë mbi 1 miliard. Nëse volumi tregtar nuk mund të shkojë mbi 1 miliard, ne ende nuk jemi aty ku duhet. Por ama e kishim volumin tregtar pak më shumë se sa çmimi i këpucëve të Cristiano Ronaldos. Tani jemi mbi Cristiano Ronaldo në pak. Duhet shkojmë ke gjithë Manchester United si volum. Ne sot i mësuam edhe bashkimin doganor, pra jemi shumë të interesuar që të bashkohemi në këtë aspekt, andaj kjo është një marrëveshje shumë serioze, edhe pa dyshim që në muajt dhe në vitet në vijim do të rritet edhe shkëmbimi i ndërsjellë tregtar, edhe investimet tek njëri tjetri. 19 marrëveshje, memorandume dhe protokole, kjo është shumë fish më shumë se sa marrëveshjet që janë bërë në një iniciativë tjetër rajonale, por unë jam i bindur që lajm sot është përforcimi dhe avancimi të përbashkëtës tonë e jo dallimi që dihet. Ne jemi në cefta se që dihet, në base do marrë së shpejti një fillim të ri procesi i Berlinit, jemi të interesuar për sa më shumë bashkëpunim, por sot nuk kishim një takim rajonal, por bilateral e vllazëror.